Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, jeni të sjellshëm në çdo kohë. Dikush me të cilin njiheni mund t'ju ndihmojë të çoni përpara një qëllim personal nëse i lini përshtypjen e duhur. Aktivitetet në grup do t'ju sjellin shumë kënaqësi. Ndiheni të frymësuar dhe të motivuar kur punoni si pjesë e një ekipi. Demi, ankthi po ju prek mendërisht dhe fizikisht. Diskutojni shqetësimet me dikë që mund t'i besoni dhe kjo do t'ju ndihmojë të shikoni problemet tuaja nga një këndvështrim tjetër. Përpiquni të mbani mendjen në të tashmen dhe të dini se ku ju çon ankthi. Llogaritni koston përpara se të angazhoheni për një projekt të madh. Binjakët, vështirësitë nuk do të duken aq keq nëse qëndroni të qetë dhe merreni me to në mënyrë efikase. Çfarëdo që të ndodh, mos filloni të fajsoni njerëzit e tjerë për problemet tuaja. Ata nuk do ta pëlqejnë qëndrimin tuaj. Kur gjërat shkojnë keq, merrni frymë thellë. Vlerësoni situatën edhe nëse mbi ngarkoheni, largohuni. Gaforia. Ndonjëherë gjithçka që është e nevojshme për të qenë një mik i mirë është të jeni dëgjues i mirë. Dikush shqetësohet edhe për çështjet e parëndësishme, edhe për thashë themet. Luani, nëse jeni duke pritur një telefonat nga dikush, mund ta kontaktoni veti pari. Të paktën në këtë mënyrë mund të jeni të sigurt se nuk ka pasur asnjë gabim apo keshkuptim mes jush. Një letër që do dërgohet në adresën e gabuar mund të humbasë një mundësi të mirë. Virgjëresha, injoroni shpërqendrimet dhe mbani mend ato që po bëni. Ju preferoni të bëni punën si duhet dhe nuk doni të humbni kohën tuaj duke dëgjuar sugjerimet e tyre. Përveç kësaj, mendoni se ata nuk kanë asnjë ide për çfarë po flasin. Peshorja, mos i besoni një kolegu që dihet se gjithmonë i bën gjërat keq. Mos i lini në dorë diçka shumë të rëndësishme. Nëse doni që një detyrë të bëhet mirë, bëjeni vetë. Kontrolloni gjithçka me kujdes para se të hyni në një punë të re. Diçka e rëndësishme mund t'ju shkaktojë problemin e të ardhmen. Akrepi, edhe pse është joshëse të dëgjoni tashë teme, më mirë merruni me diçka tjetër. Ngjarjet e fundit duhet t'ju kishin mësuar të mos i besoni të gjitha ato që dëgjoni. Kërkoni falje për një debat që do të doni të mos kishte ndodhur kurrë. Shigjetari, keni disa shpenzime të mëdha përpara. Kjo do të kërkojë një shasje praktike dhe të disiplinuar ndaj financave. Qëllimi juaj duhet të jetë që të bëni çdo llogari, çdo qindarke. Debatet mund të shpërthejnë në lidhje me këtë temë. Briciapi, disa njerëzve mund të mos ju pëlqejë që keni vendosur interesat tuaja të parat. Një mik do të ndihet i trishtuar dhe i shkënjyer kur të tërhiqeni nga angazhimet e përbashkëta. Pse duhet të ndiheni fajtor? Vazhdoni përpara në atë që mendoni se është më e përshtatshme për ju. Ujori, shefi është i vetëdijshëm për qëllimet tuaja aktuale. Partneri i njeh gjithashtu ëndrrat tuaja. Një i afër më respekton faktin që nuk mund të jesh aty pranë tij gjatë gjithë kohës. Nuk ka nevojë të justifikoheni. Peshqit, punët janë bërë mal në shtëpi dhe kopësht. Nuk keni pasur kohë të bëni gjithçka që keni dashur të bëni. Përfundoni detyrat rutinë para se të filloni të ndiheni të lodhur. Nëse shansi për të bërë diçka ndryshe vjen më vonë, mund të jetë më mirë të ndiqni planet origjinale.